Këto janë kodrat e zonës së Goriçanit, pjesë e Beratit. Dhe më pas kemi zonën fushore. Ajo që shikoni atje, në fillim të gjithë mendojnë, habitën me pamjen, të gjithë mendojnë se është liqen. Duket si një ditë i madhe. Por është puna e palodhur e këtyre njerëzve të kësaj zone, duar art, domethënë që punojnë. Kjo zonë është mesera. Plot e përplot mesera. Dhe të gjitha këto produkte që prodhojnë këto sera janë edhe për tregu tonë, po kryesisht për eksport. Shikoni pa kodrat sa bukur i ka punuar. Me ullishte dhe një copë që është tokë aty, shikoni si gjilbëron. Çdo pjesë tokë është mbjellë dhe të rrethon me ullinj, përveç kësaj shkurës që është si gardh. Pra, të bën përshtypje më njëherë sa shikon. Futesh në këtë zonë, duket sikur është një liqen, por janë serat.